seasons of the year. Stinët e vitit. Seasons of the year. Stinët e vitit. Spring. Pranvera. Spring. Pranvera. Summer. Vera. Summer. Vera. Autumn. Vjeshta. Autumn. Vjeshta. Winter. Dimri. Winter. Dimri. Come here. Ejani këtu. Come here. Ejani këtu. Or go home. Ose shkoni në shtëpi. Or go home. Ose shkoni në shtëpi. Often. Shpeshherë. Often. Shpeshherë. Rarely. Rall. Rarely. Rall. Sign. Shenja. Sign. Shenja. River. Lumi. River. Lumi. Village. Fshati. Village. Fshati. City. Qyteti. City. Qyteti.